Presidenti është një mediokër, Spartak Ngjela zbulon çfarë fshihet pas lëvizjeve të fundit politike dhe paralajmëron zhvillime të reja. Avokati Spartak Ngjela përmes një postimi në rrjetet sociale ka zbuluar se çfarë fshihet pas lëvizjeve të fundit shqetësuese të Serbisë ndaj Kosovës. Sipas Ngjelës, ardhja në krye të Shteteve Bashkuara të Amerikës se Joe Biden i ka shqetësuar serbët. Jo vetëm kaq, por Ngjela thekson se presidenti i Serbisë nuk ka pasur dhe nuk ka asnjë mundësi tjetër për të në pushtet me përjashtim të demagogjisë se e marrë sot apo e marrë nesër Kosovën. Ja dhe postimi plot. Pse ka tension iracional në politikën aktuale të Serbisë? Përse politikanët e lartë të Serbisë po flasin vetëm marrëzira force për çështjen e Kosovës, kur ajo është krim amerikan dhe është në mbrojtjen apo proteksionin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Pse janë kaq naiv këta serb iracional? Pse nuk e mbajnë mend fare historinë këta Milošević që janë të vonuar për të kujtuar që lideri tyre, Milošević i çmendur, por që ata e kanë thellë në shpirt, deklaroi kapitullimin në luftën e NATO-s për çlirimin e Kosovës, kaq shpejt pasioni infantil u ka erësuar memorien historike? Jo, kuptohet se ka diçka tjetër në këtë mes. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, një mediokër i bishtit të Miloševićit, nuk ka pasur dhe nuk ka asnjë mundësi tjetër për të qenë në pushtet, me përjashtim të demagogjisë se e merr sot apo e merr nesër Kosovën, dhe gjithmonë me shprehjen arkaike kosovash serbi, gënjen serbët për t'i sunduar ata. Por kjo tregon që vetë serbët nuk kanë mbetur sklever të padrejtësisë dhe pushtimit të territoreve shqiptare, e gjitha një kënjeshtër historike. Kur Miloševiçi i thosh amerikanëve që shqiptarët janë të ardhur nga toka tona në Kosovë, ata qeshnin me një buzë qeshje për buzëse. Por siç duket, ky Vučić ende i di si profesi marrëzit plot gënjeshtrat e Miloševiçit ose dhe si genialitetet politikës tiranike. Por të gjitha këto i tremb historia dhe më shumë gjua shqipe. Prandaj, i fshehin si ignorant faktet historike, por i tmerron gjua shqipe. Kjo i ka shqetësuar me mbledh në shekuj edhe sot. Edhe më shumë sepse janë shumë katedra universitetesh në Perëndimi dhe sidomos në Amerikë që nëpërmjet gjuhës shqipe po kthejnë historinë vërtet Ballkanit. Sot e gjithë politika perëndimore di që Serbia si shtet është një investim në falsitet i Rusisë dhe Francës në një anë dhe i perandorisë Osmane në anën tjetër. Por që në 80% të territorit të saj është rrihet njerësh në territor shqiptar dhe shqiptarësh. Pikërisht kjo është arsye që serbët kanë dy shekuj që në mendjen e tyre kanë patur vetëm një motiv: shfarrosjen e shqiptarëve. Frikë ndaj së vërtetës, të cilën para kapitullimit Miloševiçi ja shprehu hapur ambasadorit amerikan në Washington, Warren Zimmerman. A i tha, Amerika ka përpunuar një plan konkret për të drejtuar të gjithë Ballkanin dhe këtë po e bëjnë bashkë me Gjermaninë, armikun kryesor të Serbisë. Zimmerman nuk fliste ndërsa Miloševiçi vijoi. Në fillim do të jetë forcimi i Shqipërisë dhe më pas Washingtoni do të kalojë nga Kosova drejt Serbisë për të mposhtur tërësisht Serbinë. Zimmerman, një diplomat i nivelit të lartë, nuk e foli, por e pa Miloševiçin si inferior. Sigurisht, shumë kam bërë në këtë drejtim, por edhe rezistenca e malësorve shqiptar ka për të mbetur një fakt historik që do të ketë jehon në historinë moderne të Europës, kurse tani kuptohet qeshi që serbët po janë në dekadencë. Politika e lartë e Perëndimit tani e di të vërtetën, prandaj pyetja që ngrihet këtu është kjo: a mos ka konverguar ndërkohë në një pikë interesi amerikan me rivendosjen e së drejtës historike të mohuar të shqiptarve? Nuk duhet haruar se të shumë të kanë qenë dhe të shiturit e shqiptarve në këtë histori. Një herë është heroike dhe të tri shqiptare që nga esa top tani dhe deri te këta të sotmit që tani po shihet se janë të falimentuar edhe në Tiranë edhe në Prishtinë. Por pse janë kaq të shqetësuar në këtë kohë krerët barbar të Serbisë dhe përse pikërisht në këta dy muaj të fundit? Sepse tani në Washington ka ardhur si presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden. Kjo është arsyeja kryesore. Po pse serbët kërthasin si të marrë për të ushtruar forcë kundër Kosovës, sepse është ajo që shprehë më lartë. Presidenti tyre Vučić nuk ka asnjë arsye apo motiv politik për të qenë në pushtet veç gënjeshtrës drejtuar popullit të vet, që Kosova është serbi. Po serbët e besojnë? Intelektualët e lartë e tallin, por populli thjesht ka brenda vetes në psikikën e tij një hakërim antishqiptar i cili çon në një marrëzi kolektive. Pikërisht të marrëzi kolektive Vučić e shfrytëzon për pushtetin e tij.
por në këtë çështje ka edhe diçka që vjen si rrjedh si arsyetim gjeopolitik nga pyetja. Mos ndoshta politika e re amerikane ka shkuar te mendimi që Serbia është një tumor që pengon zhvillimin e Ballkanit Perëndimor dhe prandaj duhet shkulur, dhe më tej, nëse kjo është arsye amerikane, a nuk janë vetëm shqiptarët ata aleatë të NATO-s që mund ta bëjnë këtë? Pse? Sepse Serbia është e ngritur në territore shqiptare dhe historia është e falsifikuar. Në dy sheku i resht ka goditur rënd historinë si ecuri të autoktonisë së gjerë shqiptare në Ballkanin Perëndimor. Tani në këtë zonë jetojnë 8 milion shqiptarë dhe ka edhe dy shtete shqiptare të pavarur. Sigurisht kjo është përparësia shqiptare në këtë zonë dhe për këtë kohë historike, e cila do të ndale deri në përcaktimin e drejtë realitetit historik, shkruan Ngjela.